Në vend që të rrisë pagat dhe pensionet, pushteti i rriti faturat e energjisë elektrike duke goditur standardin e qytetarëve. Shteti nuk ka para për paga dhe pensione. Vrima është 1 miliard euro. Rritja e çmimit të energjisë elektrike dhe shpallja e gjendjes së krizës nuk janë për shkak të protestave në Greqi, por për dy arsye të lidhura drejt për drejt me qeverinë: tender kriminal dhe paaftësi në sektorin energjetik. Kështu tha sekretari i përgjithshëm i LSDM-s, Aleksandar Sasha Dimitrijević. Ai theksoi se qeveria blen energji për 140 euro për megawatt orë, në vend që energjia të prodhohet në vend dhe do t'i kushtonte shtetit 80-90 euro për megawatt orë. Колку ги чини тоа граѓаните? Sa u kushton kjo qytetarëve? 77 milion euro humbje vetëm për 2-3 mujorët e parë të vitit 2025. Ndërsa parashikimi është që deri në fund të këtij viti humbjet të arrin mbi 100 milion euro. A është tani e qartë pse po shtrëntohet energjia elektrike, pse shpallet gjendje krize për të mbuluar tenderet kriminale dhe paaftësinë, pse mungojnë 1 miliard euro në buxhet, po ashtu për tender, si 161 tender për një kompani, apo 9 milion euro për një kompani tjetër me 2 të punësuar, të cilat i kemi publikuar. Ai pyeti se kush përfiton nga importi i shtrenjtë i energjisë elektrike dhe pse nuk janë siguruar me kohë energjentët, si për shembull mazuti. LSDM kërkon që prokuroria publike të hapë menjëherë hetim për këto humbje prej 100 milion eurosh dhe të përcaktoj përgjegjësinë. Qeveria në seancën e së martës ka shpallur gjendje krize në furnizimin me energji elektrike në të gjithë vendin në afat prej 7 ditësh, nga data e hyrjes në fuqi të këtij vendimi. Rezervat e detyrueshme të derivatit të naftës do të transferohen pa kompenzim, ndërsa SHAMV është e detyruar të paraqesë raport në qeveri dhe Ministrinë e Financave mbi konsumin e derivatit të naftës. Kriza u kërkua për t'i mundësuar qeverisë të transferojë rezervat shtetërore të mazutit me qëllim prodhimin e energjisë elektrike dhe energjisë termike, derisa të zgjidhet problemi me Greqinë. Ministria e Energjisë tha se Maqedonia nuk do të ketë problem me tregun e energjisë elektrike. Kujtojmë se edhe Komisioni Rregullatori i Energjetikës miratoi vendim për rritjen e çmimit të energjisë elektrike në të gjitha blloqet e konsumatorëve.